Po. Hapja çuna. Të me atë të prit, prit, duro, gjej venin. Sa ka gogën vdek familje. Ku të hyri belly dance. Mos të veç për veti se na ytë meq. Muzikë të klap. A u knaqe? E për kadare. Na të shkre. Na shkre fare thojnë këto. Ka gjë. Ja, se mirë, po e dënimi. Një kiksit përshëndes për hajtë të rritë zotin. Faleminderit Am shumë. am shkar sa ma shumë inshallah. Amin, të lumë të goja, amin. amin. Ha, gjithë mirë. ha. Po, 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 e. Shkruani qika sajte, burr. Thuni pak ma qoj live-in ajo. Erika. Qia, modhe, ku ka shku kjo Shqipëri o shoku? Jo, shë. Si shquhet Enver Hoxha e herë. A, mu shumë Enver na kishe rregullu këtë punë mirë. E, u atë mor flak telefonin vdek familja. Nuk ka dalë se më live është. Të ba që pak live-in edhe Erika. Se më live aty të kërko fajri thuj. E sa është mërzit. Sa që është mërzit është shpirt. Po vlla. Një mrama Flori, janë të prit atë vajzën apo atë fijumen. Edhe të të prit me Ah, lidh. jo, okay, okay. Respekt, të truti Vazhdo, modhe vazhdo, sa, apo truti Allah. Apo Allah. Respekt, gjithashtu vëlla. Mos tani. Respekt. Gjithashtu vëlla. Ha? Kush kjo? E njeh, ha? Nga Velipoja i je? A je nga Velipoja? Ha, Ca ishte të qajti? Ha më se marronë. A qajti ti apo e fut kote? Bë kot filma. Do shvesh në gocë thuj si atëherë, për që sa dunë lekë rëpshimet. Kojnë lekë shumë. ej, qa fole, i kam shkruajt asaj gocës, unë, po qa fole shparë më, që se e kam shkruajt, atë që se kam thënë. Sa si ki thonë, ti budallaqe, i lenë gocën ujë rati, budallaqe. Për zotin i kam shkruajt. Për Çe e shkruajti? zotin. I thash Ku ti unë, i thash unë, shif se mos gënji. Si me sa ta më duket. I thash unë, shif mos gënji për ndaj gjë, i Ja, thash ta i unë se bone është i ftesa. është martum, është i martum. Qa the? E di ti që unë, e di ti që unë i bëj këto gjëra. Po s'ta, e s'ta pranoj budallaqe, të futë edhe blok. Këtë më fusi, o ti idiot, mos e kruj shumë pyetje me mua, tash kaq. Ku jam është shpirti im, se më ka marrë mallë sa që është mërzit. Ti je dashurim vete. E, Po ti Si, po, gjithëve kështu i thua, kështu i thua e E. shpife, po e sa si më. ka, si ka mundësi me rëp shpi e zbukuru farë, që ku ki dalë me mu, që ke rritë me mu, të ka zbukuru ftyra. Si si ka ardhë qerja me rëp shpi. A shifni më goca me nejtë me mu të vje qerja në men. E, s'ma ndej qerja të vje ty, me ty të vje kanceri direkt. Vje qerja me ty të vje smundja më e re, të vje smundja, një Po të nej smundje gocë, të vje me ty. Po të nej gocë. Jo, jo. Ja më sa gjithë e gocë kjo e, por që thuni, Erika është gjithë e femën. Se fusi gotë. O jetë, jetë, Po qa do pastaj që... Po qa do pastaj që ju lëpish tjerave? O jetë, o jetë, o jetë, o jetë, o jetë, o jetë. Qa do që ju lëpish tjerave? Kush po i lëpihet, se lëpihet mirë, mu më lëpihen. Ti që ja, pra që ja bos tjetër se lëpim kafe. Po mirë, s'ka ndonjë gjë se Të helmojmë. Pa respekt Pa e e kine se ka. di unë respektin tënd, o ti, respekti jot. Për në shtyrë e zhivesh. Okej, mirë hiq. Kush është kjo? Plas. Ti e fute këtë? Hello? Bye. Iku me është. Ej, na ke qa kokën. Vëmend se për zotin i shkreti ti, do vdesësh, do takosh zotin. Tu pa kukla me rëp shtëpie. Pa për të pa kukla jeti, se shif në i gok aty, në i Peppa Pig shiko ti. Nga, na e ka po zoti rreth në motor. Po dal që ti për jashta. Po dal jashta se shia motor në shoku, na do bësh zhurmë, kështu i kena shi rëp në pjell. Me batarin jam shumë keq, po ai s'po ish punë. Do e bëjmë dermonin. Ka dalë të qytet pidhin e që e më i mund sa i pëpes. E shoku. Pa se ti do e shikosh dhe ti, po ha. Ja, ata shpeson unë. Unë gjithë natën pa gjumë jam do i vem si manjak mrapa. Qa thotë? Më plasi dy, tha mua, ose më plas Marova fare. kam tre ditë për zotin, që kam nda nga dy s'kam pasë gjumë. Ore, nuk më intereso, po hec, ti qa. Për zotin vdeksha sonde, ja kupton dhe, që ose kam tradhtu, që ose kam bërë gjosë, që kam nda nga dy. S'kam pasë me punë. Ej, qa thon këto, i kisha thënë atë që se kam gjë Erikën. Po lene më zemra ki pa gjove gjove është tuti. Ai, për zotin, mos e kruj shumë, se për zotin i shkreti ti të dish. Mos përtisë të futam në dhe. Is crazy people. Vdek që rëndsh. Isha bie nga shkallë të vdek është kanë pilafi. Yes. Is problem? Ah. Okay, I'm sorry. You okay, you have follow me? No. You know follow me? Ej! This here. Mirë, hajt natën. Fire, Hajt, fire. ciao. Fire. He's jealous, this girl. He's my husband, my husband. No, She's no, my he's joking, he's husband. joking. No, he's joking, it's not me. Yes, she's my No, it's not. husband. But lie, lie, you You see lie. fire, fire? All girls, all girls, Fire, fire, no. just fuck all girls. But coming, me, marri, marri. Yeah, I see the live. Yeah. This here. Just my husband, she's my husband. Okay, thank you. Ha. Është budalla që kjo, re. Po, ku di anglishtin në zemër, po vë leshin. O, fire. Ai. Pa ja marrë Për të shtëpisë. Pa ja, si shive na. na. Po. Pa ja marrë. Shi jo vlla, se sa i marr. Po ja marrë po si shive motër. Mi kjo mos për ti tjerë budallaqe. Një ishte të ngula thojnë ti po bëmë se Po nanën motër si shef se si dalin në këtë motra. Shi jo, më Po nanën motër nuk i dalin. Për këtë motër. Po si dalin më rëp shtëpie se s'm ka mund kishte tash më po follower o plak. Do të me mjek shumë mua, ja, më fut kishte meme të shqiptarë se mi pa krejta. Po jo vlla, s'ka nevojë kënë të story. Respekti për si djalë që do, ja ka po zoti risk. A, Florit, përshëndesim, që ma kishu në elektit, përshëndesim. Se ja, A, a, vllaj, të rriti madhi zot, a është në Kanada? Shumë cop copa, rëp të motrën. Nis lek na këti. Ma cop cop, s'ka ma rëp të motrën në Kanada. Do të mi. Mos për ti të, mos për ti të se në ngjumë, si që është të thonë o vllaj. Kë je mërë, ja këtu e lok jam, këtu më live jam. Këtu më live, bëni i, kush do me kalu jashtë shtetit, se nuk merr. Jam live mërë thuj, budallës, lokut. Jam live, kush do me kalu në në më ekspuls me kërkim me qatë jeni, kaloni direkt ke loku travel. Lokën e kam shi krejt vlla. Ki bo block. E, o shpirt, po çka kemi se rritu thonë, je pa husband, je pa boyfriend. E, se na qave kohë, man, po hec, do futët, do Mirë, hash pa, bllokun. mirë, hipi fugonit e nisë, hajde këtu, se s'do rri pa ta flakun. Fugoni. Marova më rëpë. Nonën motër jam po më javë vetës teme. Hec, e, mos fol shumë se mos fol shumë për zotin. Kala thot njëri nga rrjeta. O plako, shiku jam, nxjerr pak lokacionin. Këna kalu po leo Po lënë më lënë se këtë kujtun se jam të i rrejtur për të mot. Nxjerr pak. Jo vlla, Qa the o këtë shkuj edhe i herë atë qa the, po pranove? për negativat. Ku ndodhet kjo, unë ndodhem këtu ku ndodhem, në Budapest. A e bane follower, ata? Jo, që kam bën vor. Kanë follower tjetër, ja? A, ta ka bo zoti rris në në motë, të Po me na mu. vujta zemra, 12 vjet burg. E pranova, thot atë vajzën që bere ftesat, ja, sa i shpejt është moderator, jem në në motër, po sa është hamshara në në motër. Çdo Unë e kush kam kush shkruajt o budalla, o budalla, ti e di që mos e kruaj shumë bythë me mua se. E ke gati, nuk e di për ka kam fjalën në budallë, unë se di, o ti he, unë jam pjellë në unë ta Po e di unë për kë kam. Unë ta Po, fosuj, unë ta fosuj në byth pa e marrë vesh. A, po ja, E diti, e diti që kur kam bërë këto të ishet e burgu atje, po rrije, po shifshe e përputhen. Kështu që A, mos e pse pas kruaj ke shumë. qenë edhe ti kështu lloj, pas ke qenë edhe ti, ha? Jo, s'kam qenë, po mos e kruaj shumë, thash. E, ja, pas e qenë tradhtoj. Dërgoj unë ty, po haj. Si ato të njek që gënon e motrë. Dërgoj unë ty, po haj. Shi dhe bë dhe like non e motrë, shipe. Kale zate për shi sa i rrekt, sa korrekt. Nxjerrim një ata Shi sa i bukur, edhe pa u qeth po rru non e motrë qa shok shkam, super kinga. Për të motrë kush e do Jozi e ka në TikTok, atje në Instagram, mbi emrin Gjiz si e kishe. E gjenë vetë. Nxirre pak Instagram, bëjmë ftesë në motë, nxirre. Nxirre. E i ka bërë se s'bajnë apo e i kanë prapa çak.